Kam kaluar net të gjata duke qartë dhe me kthimin tim nga Italia në Shqipëri, sot jemi 30 të punësuar dhe punojmë mbi 8 ton qumësh në ditë. Fermerët që neve bashkëpunojmë sot janë mbi 300. Rrugtimi im drejtitarisht ka filluar në vitin 2002 në moshën 14 vjeçare, ku ky udhëtim është nisur nga babai im, i cili më mori duke luajtur futboll me çunat në tokë dhe më çoi në Itali. Aty pash një realitet komplet ndryshe nga ky që isha unë në fshat, mu desh shumë kohë të përshtatesha, të mësoja kulturën, mënyrën se si ata bënin dhe kam kaluar net të gjata duke qartë derisa arrita të përshtatesha. Kam mbaruar shkollën e mesme bujqësore, Institutin Teknik Garibaldi në Rom, dhe më pas kam vazhduar studimin në Universitetin La Sapienza për ekonomi, financë dhe kam magjistraturën për menaxhim, inovacion dhe ndërkombëtarizim ndërmarrjesh. Jam kthyer në Shqipëri në vitin 2014, mbasi mbarova studimet e larta dhe e njëjta gjë më ndodhi dhe me kthimin nga Italia në Shqipëri, se mu desh të ripërshtatesha edhe një herë me ambientin, me kulturën siç ishte këtu në Shqipëri. Në Shqipëri jam kthyer mbas 12 vjetësh që kam qenë studime në Itali në vitin 2014. Biznesi jonë familjar ka ekzistuar që prej vitit 1992, i cili është filluar nga babai jonë dhe me kalimin e kohës, me ndihmën e vllait dhe me kthimin tim nga Italia në Shqipëri, kemi vazhduar të ecim edhe më tej. Kemi në vitin kur jam kthyer në 2014, kam bërë një investim nga Italia me teknologji moderne italiane, sepse shikoja që tregu kërkonte një produkt më cilësor dhe sa vjen dhe bëheshe më konkurruese, fal globalizimit të ekonomisë. Në fillim që një debat i vogël, kur që ndryshimi midis teknologjisë artizanale dhe teknologjisë automatizuar, ku në fillim drejt syve të babait tim dhe punëtorëve të vjetër ju dukshe si diçka, ore, je mirë ti, e kupton që këto gjërat me të prekur nuk punojnë, nuk i ndezin pompat, ndërkohë tani sot jemi me kushtet standardit europian dhe jemi shumë konkurrues në tregun shqiptar. Dhe shpresojmë dhe në tregun europian me hyrjen në Europë të Shqipërisë. Në punë ka qenë babi dhe mami në fillim, gjatë viteve janë shtuar punëtorët, duke u shtuar puna, shtohu punëtorët, zgjerohu në ndërtime. Kur jam kthyer unë, fabrika kishte rreth 8 punëtorë, edhe përpunonim diku te 2 deri në 3 ton qumësh në ditë. Sot jemi 30 të punësuar dhe punojmë mbi 8 ton qumësh në ditë. Produktet tona janë nën produkte të qumshit, të cilat variojnë nga djathi kaçkavall, djathi bardh, kos, gjiz, gjalp dhe dhall. Kohët e fundit kemi filluar dhe të bëjmë disa produkte të reja të cilat po i kërkon tregu, që janë produktet me erza ose me aroma të ndryshme, që janë pikanti, me arra, boronic, tartuf e të tjera që mund t'i bëjmë. Pjesa e Italisë më ka kontribuar shumë, pasi aty ka shumë llojshmëri produktesh të kaçkavallit dhe djathra të tjerë, ku dhe unë gjatë kohës pushimeve verore të shkollës lart, shkoja edhe nëpër fabrika italiane, ku thjesht ju kërkoja, a mund të punoj edhe pa pagesë, gjithmonë më kanë paguar dhe gjithmonë më kanë pranuar që të mësoja mënyrën se si ata punonin dhe se si ata i bënin gjërat sa më të mira. Mundohem që të sjell një produkt sa më cilësor dhe të shëndetshëm për konsumatorin shqiptar. Fermerët që neve bashkëpunojmë sot janë mbi 300 fermerë. Në momentin që jam kthyer unë ishin rreth 80-100 fermerë. Me kalimin e kohës, duke folur me të gjithë ata, duke i takuar dhe duke ju thënë, shikoni, nëse ju më sillni një qumësht të mirë, cilësor, atëherë ne do kemi një produkt që është i mirë, se automatikisht vjen nga qumshti i malli i mirë, dhe duke u shitur ai do keni ecuri edhe ju edhe unë. Tani po punojmë janë bërë rreth 300 fermerë, të cilët bashkëpunojnë çdo ditë me ne dhe shikojmë që janë edhe duke u bërë disa ferma të reja nga çuna të rinj, që do të thotë që kjo punë ecën. Çdo gjë arrihet me pak punë, sakrificë dhe mundim. Dita tek neve fillon me grumbullimin e qumshtit, ku makinat shkojnë në pikat e grumbullimit në përfshatra, marrin qumshtin dhe e sjellin në fabrikë. Kontrolli i parë që i bëhet qumshtit në fabrikë, se bëjmë dhe një kontroll tjetër gjatë grumbullimit, që është pika e pH-it, me pH metra grumbulluesit, matim pikën e thartëtirës të qumshtit, nëse është i thartë apo jo. Në momentin ky qumësh që është okay, vjen në fabrikë, i bëhet një test antibiotiku, ku shikojmë nëse ky qumësh ka mbetje antibiotiku ose jo. Nëse qumshi del okay, nuk ka mbetje negative, kalon në procesin e përpunimit, ku vazhdojmë
Fillohet në fillim me pastrimin, filtrimin e qumshtit dhe më pas çohet në pasterizim për qumshtin e djathit dhe për qumshtin e kosit. Secila ka temperatura të ndryshme sepse veprojmë në proteina dhe për të patur një cilësi të mirë. Një kos që dallon ti që është cilësor, mund të bëjmë provën e kosit, mbasi e kemi marrë qumshtin, kemi shtën farën e kosit, e lëm 2-3 orë sa të mpikset dhe thjesht ne marrim atë gotën ose tenxherkën e vogël, e kthejmë pak më lart. Nëse ai nuk bie, do thotë që qumshi që ti ke përdorur është cilësor dhe i mirë. 365 ditë të vitit në orën 5 të mëngjesit duhet të jesh në punë. Punën e nisim bashkë me kolegët, punëtorët e mi që jemi këtu dhe në të njëjtën kohë ka dhe një kënaqësi që ti shikon një gjë të vogël që është nisur nga familja, nga hiçi, nga 2 kg qumësh dhe shikon çdo mëngjes që shtohet pak e nga pak, shtohen njerëzit, shtohen makinat, shtohen fermerët dhe ka dhe ajo kënaqësinë e saj që ti të ecësh përpara, që mos dorëzohesh, se puna e qumshtit e bulmetit është punë e vështirë. Nuk është një punë e lehtë që ti e bëre djathin sot, e vure palë dhe tani pret, jo, ai të prishet, duhet të kesh kujdes. Çdo ditë duhet të kesh kujdes. Vitat i gjeni në Shqipëri, në Korçë, Pogradec, Tiranë, Prenjas, Librasht edhe në Saranë. Janë në këto qytete, me kalimin e kohës do mundohemi të sillemi sa më mirë me fermerët që të kemi qumshtin, që të shtojmë dhe sasinë e produkteve, të mundohemi të plotësojmë sa më shumë qytete. Që të kesh biznes, ja vlen kudo. Unë kam nisur duke qarë të udhëtimin tim në Itali. E nisa duke qarë, ika duke u gëzuar nga Italia, erdha në Shqipëri, fillova të qaja prapë, por thjesht duhet guxim, duhet punë, duhet sakrificë, nuk duhet të dorëzohemi në çfarëdo lloj problemi që neve na vjen, sepse ja ku jam në Shqipëri sot, të gjithë thonë jo, Shqipëria keq, jo, Shqipëria nuk është keq. Duhet thjesht punë, duhet guxim, se në asnjë vend kudo që të jemi nuk është fush me lule. Jam Taulant Pupa nga fshati Nizhaveci Pogradecit dhe jam pronari i fabrikës së qumshit Vita 2001.